të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Këta ishin The Scorpions me një këngë të shkëputur nga albumi i tyre fundit. Kënga titullohet Knock Em Dead. Dhe për të ndënjur në Gjermani kemi, me qënë se neve nuk në bënë shumë për shtype gjëra që ndodhin këtë vëndi, jemi në ashtë trashur lëkura, në ashtë të regjur, dhe jemi bërë shumë pandjeshëm ndaj çdo gjëje që ndodhë. Dhe tek tuk na pickon ndonjë gjë si puna, ndonjë lajm për shembull si puna e kryeministrit të zbritur nga avionët e Lufthansës, sepse ishte shumë kokderr, e thënë me fjalë të thjeshta popullore dixhepis. Lajmi ka dalë nga Der Spiegel. Ka dalë nga Der Spiegel sepse sigurisht që asnjë nga media shqiptare nuk është nuk e ka kapacitetin për të raportuar këtë lajm. Sigurisht që ata që menaxhojnë lajmet për kryeministrin dhe informacionin për kryeministrin nuk e kanë parë të arsyeshme ta ndajnë me shqiptarët këtë incident, që nuk është i vogël. Pra kanë menduar që do fshihet dhe do mbati thjesht, por ka ndodhur që gjatë një interviste me Der Spiegel, shefi i Lufthansës e ka përmendur vetë si një rast ku kompania nuk toleron as kryeministra, si ai nuk e përmendi me emër. Pastaj më vonë u aludua që është emri i kryeministrit shqiptar. Pra ai tha në intervistë që Lufthansa nuk toleron as kryeministra që të mos u bindën rregullave dhe të mos vënë maskën. Der Spiegel, për ata që nuk e dinë, është një nga mediat më serioze gjermane. Dhe reagimi i njeriu të kryeministrit, fuga e ishte që ky është një lajm i vjetër me demek. Lajmi i vjetër për ne është i ri sepse ju nuk na keni dhënë. Pra lajmi është i ri për ne. Ngjarja mund të jetë e vjetër, por lajmi është i ri. Dhe ndër të tjera ka publikuar çuditërisht vetëm paragrafin e parë të letrës që Lufthansa, mbasi me ç kuptoi un, kryeministri dhe njerëzit e tij janë ankuar. Dhe unë e besoj kryeministrin që shkon tek çunat e Sorosit dhe i thotë, "Ma bëri kështu ai, s'ka vëllati, të vërtetë." Do shkon dhe u qaravitet atyre. Dhe ata pasaj lëvizin njerëz dhe njerëz të tjerë lëvizin, mos ia bën këtit, mos tash i hajt kush rri e duron qarë tek këtit, dhe kanë shkuar deri kanë kapur dhe Lufthansën. Pra kanë arritur deri tek shefi i Lufthansës, ata janë të detyruar Gjerman Hesapi që të kthejë një përgjigje. Zoti Fuga ka na ka publikuar vetëm paragrafin e parë të përgjigjes, kur përgjigja si rregull duhet të jetë sa më e gjatë. Dhe duket që është e lënë në mes. Kështu që unë dyshoj që gjëja është më shumë se sa thot zoti Fuga, që ata kanë bërë gabim dhe na kanë kërkuar dhe falje. Unë nuk e shoh këtu, pra kur ishte vetëm një paragraf dhe nuk sheh vazhdimin, unë nuk e perceptoj dot si si kërkesë për falje këtë gjën. S'keni parë asgjë akoma. Domethënë jo, këtë ta thot gjermanëve ky se ne këtu unë mendoj që kemi parë tashmë të gjitha. Po të gjitha, të gjitha. Kështu pra kryeministri zbritet për leckash, kur thuhet, nga avioni i Lufthansës, sepse nuk ka dashur që të vër maskën. Kujtonte se ishte, si më thënë, në brenda kufive të Shqipërisë, ku bën çfarë të doj vetë. Dhe pastaj donte të vide një maskë të freshit nga këto prej lecke. Por gjermanët janë gjerman. Kemi edhe sigurisht reagimin, nuk di çfarë epiteti i vë, sepse asnjë epitet nuk i rri dot fiks. Reagimin e zonjës Spiropali, e cila ka thënë me seriozitetin më të madh, që më bën shumë për të qeshur, nuk e dinin me kë kishin të bënin. Edimek nuk e ka njohur, ose nuk e ka ditur sa i fort është ky dhe kë njef ky dhe kë mund i thot. Nuk e dinin me kë kishin të bënin. Pra, sipas zonjës Spiropali, gjermanët të tolerojnë qoftë ti je dikush i rëndësishëm në një vend komplet pa rëndësishëm si Shqipëria. Dhe habi e madhe me këta gjermanët. Sigur nuk e njohin liderin global. Që jo vetëm lider global, po edhe lider nga më karagjozët në botë. Iku kjo ngjarje që mund të ishte ngjarje më rëndësishme e javës që kaloi. Sot nuk është e hënë.